E kërë një pak ma herë të më tërgoj që gjithë ka pas qef me shëtu gjujtet e lira. Po, kërë nuk kemë kone ekzekutu si i pare gjujtet e lira në kemë pjo. Zakon është kom qenë i dyti ose i treti, varësër për ekipës kë kom ljujt, për ndryshe është andër e gjitha futbolisti me shënu. Për ndryshe në kaljumë në kom ljujt 12 vjetë futbol. 12 vjetë këllu? Po, është andër e gjitha futbolisti me shënu gol nga goditja të njimit, fatmirësështë e kom pravu kër kom ljujt për Fushkësovën. Për me pas të ekzekutohet një gjujtje e lirë, kemi shku edhe kemi bo një stërvitje apo një trajnim me trenerë dhe futbolist profesionistët edhe janë, themi ashtu ekspert gjujtjeve të lira, një ndërta është edhe Ismet Munishi, cilin të kalumën ka shënu gollë edhe vandërsarit. Kështë që ta shqeqojmë këshilat e ti, ti shqeqojmë ato. Beckham, Juninho, Cristiano Ronaldo apo Ronaldinho, mënyrat të ndryshme ekzekutimi, për qëllim i njëjtë, realizimi i golit. Ëndra apo thuaj se çdo futbolisti është shënimi nga goditjet standarde. E që t'i sillim sa më afër kësaj ëndre, për goditjen e topit, sot do të na flas ai të cilit dikur ja kishte frikën çdo portier. Unë jam Ismet Munishi dhe sot do të ushtrojmë edhe do të mësojmë goditjen e gjujtjeve të lira. Gjithçka ka të bëjë me përvojën, koncentrimin dhe teknikën e goditjes. Me shpjegu kran, për arsye se ka shumë të bëjë edhe me fizikën, do me thonë, do të me pas një huni edhe nga fizika për këtë punë, për arsye se topi është i mbushën me ajë. Gjithmonë, kur shëtohet topi, ajeri dënë me dalë jashtë. Bëtë rezistencë të mështjelësi i topit, dhe me thonë, edhe në atë mënyrë lejtarët logarisin disa me vedije, disa pa vedije se si shëtohet gjujtja e lirë. Nëse shëtohet këto, ajeri të në tonë me dalë këto, automatikisht topi e merë një trajektore. Edhe këto e ka bo shumë mirë David Beckham, për shembë. Nëse topi goditet këto, dikon në gjysë rrugës fillon me ra, sepse ajeri lyp me dalë këtu dikon, edhe për atë arsye topi bjen. Këtë goditje ka bo mas mirë t'i Juninho. Prej goditjeve nga një distancë prej 25-30 metra, që lypet edhe forca e topit, jo vetëm falco, si që i zhargon e futbolit, goditë topi këtu me trinën e plot edhe është e ra me i thojnë gjysën plot. Këta ka bo mas mirti Siniša Mihajlović, treneri tashëmi i Milanës. Ka pasës, disa gole i ka pasës, është edhe rekordmen seria. Në me thonë, këto jënë disa elemente që e karakterizojnë se si të shutohet faulli, si të godit të topi, në varët prej distancës. Forca shkon për klasin betet, edhe pse ka kohë që nuk luan, këmbët e ti ende e ka ndjeshmërinë e dur për ta dërguar topin prapa krave të portierit. Topi është këto, është shumë e rëndësishme që kur ndrejt që topi me rëtullu pak shtu për para, që mi nëzonë fijet e barit me pas situatën sa ma të qartë për me shëtu. Tash janë elementi muri edhe elementi portier. Petlo! Hjenë mas murit më shefu. Shefu pak mas murit. Qatë re edhe pak në, jena në midis të portës. Ka portiera që rrinë në këtë mënyrë edhe e lirojnë qoshën e vetë atje ku po shijet shumë mirë qoshën. Nëse portieri rrinë kështu, është shumë mirë me shëtu në qoshën e portieri. Nëse portieri rrinë pozitën cilën do të menajtë, me mbrojt qoshën e vetë, atëre nuk na metët gjatë tjetër vetëm shutimin bi muri. Gjithë qka dukej ashe thjeshtë, sa për një moment, mendova se dhe unë mund të kemë të njëjtin klasë. E mas mësimeve të ismetit e lirdonit, e kam ndërmen me përvu dhe në një me po apo mëj me ekzekutu si kur lirdonit. Ndër 22 lojtarët e klubit Hajvalia, kur bëhet fjallë për ndërprerit, njëri është i veçantë. Edhe pse gjatë gjithë karrierës luajti si mbrojtës, Liridon Leci, falë gjuajtjeve, ka shënuar shumë golla. Ka shumë ndeshe që kam vendosë, dhe më nga gjujtjit e lira, me e freskë ta është me i stokën para një 10 dite, që fitum 1-0,
ndërsa goli më me rëndësi, secili gol tash më herët i ka vlerën e vet, ndërsa goli më me rëndësi mendoj që kam shënu kundër Ethnikos Ahen në Çipro. Kjo ndeshje ka qenë Europa League. Kam lidhë në besën e Kavojës. Rezultati në ndeshjen e parë ishte 0-0, ndërsa në ndeshjen e dytë thyshe ishte 1-0 për Ethnikos dhe minutën e 90 bëhet një faul nga 30 metra, mund të them lirë 30 metra. Gjithë lejtarët mendoshin që do krosoj, e kam gjujt direkt fort edhe do të kam shënu minutën e 92 edhe kjo ka qenë kualifikim direkt i një rang më lart i besës Kavojës dhe kjo mendoj që ka qenë goli më i rëndësishëm gjatë karrierës deri më tani. Përveç trenerit Ismet Munishi dhe klubit Hajvalia, edhe trenerët e tjerë i kushtojnë rëndësi të madhe ndërprerjeve. Në blinë dhe qohet dhe të derbi takimi parë me Prishtinën, kemë fitu 2-1, edhe pëj gjysëm kornës, ka qenë kjo skema dhe bjazëm i Norvegjinës jetë kujtojtë, kur delë pëj planit dytë, Sali që e gullë, dhe përton, e një ta skema me Luis Osmanin kemi dhonë, dhe ka qenë një momente se nuk arrodë, nga e skema, mandej, ka pasë shumë raste, Zhdrella, do të është e cili me dy godit e standarde, e ka vendos takimin liri, që kemë fitu, do të ka shumë raste. Ndërlojtarët e shumë që e godasin mjaft mirë topin, golin e fundit nga një ndërprerje, e ka shënuar me Vlan Zeka. Kjo muri këtu që po shifet është 2 metra, kjo shërben për forcimin e gjuajtjeve të lira. Atëherë këtu futbolistat zakonisht janë 1,70 m, 1,80 m, rrallë futbolistat që janë 2 metra në Kosovë. Pra, këtu do të përvojmë një gjujtje të lirë me këta që shushtu. Në këtë pozitë përdoret pjesa më brendshme, ndërsa pozita më të larta përdoret shuti i plot ose me pozitësit më të jashtme. Pra, përvo me komë tonë në në brendshme, po. E për krejt ju që dëshirani të godesni sa më mirë, mjafton pak talent dhe afro 20 minuta ushtrime të goditjes së topit pas çdo seance stërvitore dhe do të impresionoheni nga rezultatet. Smujte me epni? Po, specialitete ekzekutimit gjujtjeve të lira, edhe gjithashtu realizimi historive për sport, që në specialitet e me. Apo? Për ndryshe këtë javë dhe ta silën historive për modifikimet genetike. Si ndikojnë ato në organizm në njerët edhe si kryohen. Edhe pse edhe në këtë historie, mu ishe me kominu në atë pjesën të porta në stadion të Hajvalis, mu i kemu mbilë diçka. Po, në tarë nuk këmë me ndu në tarë nuk bo një storë se e këna në bjetë barën atë. A, shumë interesant, që kombinimi i bujtësisë dhe ase që me qysh mirë mbohat barë dhe qysh bohat e... Ka dhe do teknika të reja, ta që përdore në përbohat, po... Storja e radhës. Tjetër, hajde e radhës. Okej, kjo është e kroni me storje nga futboli, e ta që këthejemi artët. Do të flasim për një ekspozit që do të mbohat në galerin Qahili. I kemi këto dë mësafer.